Çmimet e ulta, veçanërisht për zona si Durrësi, e bëjnë vendin ton tërheqës, por problemi qëndron tek oferta turistike, e cila shpeshherë prezantohet në mënyrë jo profesionale. Atëherë, turistat shqiptarë, flasim nga Kosova, Maqedonia, edhe nga trojet shqiptare, nga që jetojnë në Gjermani, në Francë, ku ka shqiptarë, janë të interesuar marrë në qytetin e Durrësit, në bregdetin tonë. Edhe është i preferueshëm, është oferta turistike, është e mirë, sepse përderisa ata vinë këtu, është domethënë ka një ofertë. Është ofertë e mirë për ushqyerje, për fjetje, për çdo gjë. E shohim veten mirë këtu që arrin e vinë këtu. Mirë, po rregulloja ka, a janë të organizuar hotelet, agjencitë? Me thënë të drejtën, hotelet, për hotelet pak informacione kemi, po që mbushën plot mbushën. Si duket ata janë të lidhur me agjencitë jashtë trojeve tona dhe kanë atë bashkëpunimin, si duket, agjencitë nga andej këtu. Nga përmbura ju e atë që vinë njerë në Shqipëri, këthen pra për të shumër apo zgënjerë? Me thënë drejtën, përderisa sepse plazhi i Durrësit, po flasim, është një plazh tradicional, i vjetër, i kohshëm, edhe turistat vazhdojnë, vinë pa pushu. Dhe me thënë, kur vjen një vit, ai nuk zhgënjet, përderisa arrin të vi edhe vitin e arshëm. Po përse e përket çmimeve në krahasi me pushimet në Malzi, në Greqi, në Kroaci, si e Shqipëria? Shqipëria ka, atëherë, flasim për çmimet. Çmimet janë të mira, nuk janë çmime që për shembull tremet klienti ose turisti, është çmimi është i vëlitshëm mirë. Mesatarisht, sa kushton për një person një natë qëndrimi në Durrës? Atëherë, po flasim për hoteli. 25 euro është fjetja, një dhome, një çift ose tre persona ashtu, 25 euro është çmimi më i ulët. Mëngjesi i përfshirë, po. Pastaj vaktet i shërbejnë vetë me buxhetin që kanë xhe. A ka filluar në plazhin e Durrësit të ndihet sezonet turistike? Shtuna dhe e diela ka shumë popularitet, e shtuna e diela, po për momentin ka, domethënë, shtunë diel, fundjava. Mbushet deti plot, turista ka rrugës, lokalet janë mbushura. Shpeshherë kjo ofertë i lihet në dorë individëve që më shumë se kriteri profesional kanë më shumë atë të miqësisë apo të klientelës me dikë që njohin. Ky lloj kaosi dhe mungesë disipline çorenton turistët, të cilët në mungesë të qendrave informuese në gjuhë të huaj e marrin informacionin shpeshherë duke trokitur në dyert të rastësishme apo duke pyetur kalimtar të rastit. Po flasim për vjet, por si vjet akoma nuk është ndjerë. Po vjet ka pas shumë turista, italian, francez, anglez, që i kam shërby unë, i kam dhënë drejtimi ku të flej, ku ashtu është adresu në agjensi, edhe e kemi adresu në për hotele më të mira. Vine në mënyrë individuale? Individuale, jo të organizuar, mënyrë individuale. Me bashortin, ose me një djalë, ose individ vetë një person, kështu i kemi shërby. Po jo të organizuar. Po përsa i përket ofertës turistike të vendet vezdeut, shqiptarët janë të interesuar këtë vit të shkojnë në Turqi, në Afrikën e Veriut, në Greqi, si është? Më duket se njerëzit janë ndërgjegjësuar dhe po kanë preferenca për plazhin e Shqipërisë. Se Shqipëria ka vende të bukura, ka vende të virgjëra që shumë i frekuentojnë. Janë edhe të huaj që i frekuentojnë, edhe shqiptarët e Shqipërisë këtu. Krejt ndryshe ndodh me turistët shqiptarë që kërkojnë të pushojnë në vende të tjera të Mesdheut. Në këtë rast, oferta turistike është e qartë, e detajuar dhe shumë bindëse, duke nisur që nga pritje në aeroport apo terminalin autobusëve e deri tek përcjellja nga territori i shtetit të huaj.